Përshëndetje. Këtë të mërkurë, rreth 56 studentë të Akademisë së Policisë u paraqitën në urgjencën e QSUT me simptoma helmimi, pasi dyshohet se konsumuan ushqim të kontaminuar në ambientet e akademisë. Komplikacionet nisën pas konsumimit të vaktit të drekës, duke vënë në rrezik jetën e të rinjve. Nuk është hera e parë që helmime masive ndodhin në institucione publike, ku viktima bëhen studentë, fëmijë apo qytetarë të tjerë të pafajshëm. Dhe shkaku i vërtetë i këtij helmimi nuk është vetëm ushqimi i kontaminuar, por vetë shteti. Janë ministra, drejtorë dhe zyrtarë të tjerë që kanë kthyer tenderat publikë në mekanizëm grabitjeje dhe pasurimi personal. Nga viti 2019 e në vijim, kontratat për shërbimin e gatimit nuk lidhen më as me afat njëvjeçar, por trevjeçar, ndërkohë që kushtet bazë pothuajse nuk ndryshojnë. Dhe ajo që ndryshon është vetëm vlera e kontratave, e cila vjen gjithmonë e duke u rritur e sigurisht paguhet nga taksat e shqiptarëve. Në vitin 2019, Agjencia e Blerjeve të Përqendruara prokuroi shërbimin e gatimit dhe shpërndarjes së ushqimit për Akademinë e Sigurisë me rreth 47.000 euro në muaj ose total 1.7 milion euro për 3 vite. Ndërsa në tenderin e fundit të vitit 2025, të zhvilluar nga operatori i blerjeve të përqendruara, përveç një gare fiktive, për të njëjtin objekt u prokuruan rreth 80.000 euro në muaj ose total 2.8 milion euro për 3 vite. Pyetja është e thjeshtë: ku shkuan milionat shtesë të shqiptarëve? Kush përfitoi nga fryrja me gati 70% të këtyre kontratave? Apo përdoren këto tendera si skema korruptive për të mbushur xhepat e ministrave, drejtorëve dhe të tjerëve zyrtarë të Edi Ramës, ndërkohë që studentëve u jepet ushqim i cili i çon në spital? Partia Demokratike kërkon hetim të plotë dhe transparent të këtij skandali, përfshirë përgjegjësi penale dhe administrative për këdo që është pjesë e kësaj afere. Ndaj sot ftojmë të gjithë qytetarët shqiptarë në orën 19 përpara kryeministrisë për të protestuar kundër këtij regjimi që po vjedh, po varfëron, po zhvat e po shtyp, si dhe vë në rrezik jetën tonë edhe të gjithë qytetarëve shqiptarë. Faleminderit.